Sot numërojmë 47.000 subjekte të reja të regjistruara. Sot numërojmë 83.000 punonjës dhe punonjëse të regjistruar në vetëm 7 muaj. Sot, jo përmes kontroleve në përdyer, po përmes produktit të marrë nga truri elektronik i ndërtuar në mbështetjet punës së administratës sonë fiskale, u është ndryshuar përgjegjësia tatimore 3400 subjekteve, të cilat shfaqeshin si të vogla, duke fshehur të ardhura, por në fakt ishin pjesë dhe sot janë përfshirë në biznesin e madh. Vetëm përgjatë këtyre 3 muajve të parë, ne kemi arkëtuar afro 100 milion dollar më shumë. Mbi 20% më shumë se sa e njëta periudhë e një vitin parë. Kjo është reforma e reformave për arsye se ndër tjera po provon që formalizimi nuk e ulë fitimin e atyre që respektojnë ligjin, po përkundrazi sjell një përfitim reciprok duke e çuar ekonominë në një fazë tre. Kjo është një fazë për të konsoliduar gjithë të proces dhe për ta bërë të pakthyeshëm çdo sipërmarrës që të imagjinoj se mund të rikthehet në rrugën e përfitimeve në kurriz të konkurentëve përmes informalitetit. Kjo fazë po ashtu do të shënoj thjeshtimin më të madh të procedurave ndaj biznesit të ndodhur ndonjëherë. Synimi ynë është që bizneset në Shqipëri të rrinë edhe vite të tëra pa kontrolluar.